Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotekë. Përshëndetje të dashur miqë të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Fillimi i sezonit të ri për bibliotekën përkon me një stin prodhimtare në fushën e botimeve. Ndoshta edhe për shkak të panairit është bërë zakon që fillimi i vjeshtës të jetë momenti kur shkrimtarët shfaqen në takim me lexuesit. Një nga librat që në një farë mënyrë ka çelur si parin e kësaj stine është Fati i Marr, autori është Besnik Mustafaj. E kam ftuar në studio. Zoti Mustafaj, mirë se keni ardhur. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Unë bëra një prezantim lidhur me stinën. Dhe në fakt ju në këtë stin gjithmonë keni bërë takimet, pra keni zgjedhur gjithmonë këtë stin për të bërë takimet me lexuesit përmes librit tuaj të ri. Për këtë Fati i Marr, për këtë libër, ju zgjodhët ta lidhnit me 65 vjetorin tuaj. Mundet që është dhe rastësi. Po, nga njëherë po mendoj që ndoshta jo dhe aq rastësi, sepse në 60 vjetorin tuaj ju zgjodhët një tjetër libër, Letrat e mia kredenciale, për të identifikuar atë periudhë të jetës tuaj, atë pikë, atë moment, 60 vjetorin. Edhe në këtë libër ju bëhet një lloj bilanci të shkrimtarit, të politikanit, të diplomatit, edhe të burrit Besnik Mustafaj. A e keni zgjedhur enkas këtë libër? A keni menduar me vedije që ky është një libër shumë i mirë dhe meriton të identifikohet me 65 vjetorin? Sinqerisht, që sigurisht që unë doja të kisha një libër, një botim serioz për 65 vjetorin tim, sepse 65-a është një shifër mjaft e rëndësishme në jetën e njeriu në përgjithësi, posaçërisht të burrit, pra shënon një prag të ri në jetën e tij. Dhe unë doja të kisha një libër të mirë, një libër serioz, pra jo një libër të vogël, por ky ishte romani i radhës që erdhi si subjekt. Është koincidencë që është ky, mund të ishte një tjetër. Pastaj pjesa tjetër, botimin shtator, sigurisht që është i qëllimt, se unë zakonisht i botoj në fund tetorit, në prag të panajirit librat. Kjo ka qenë një praktikë ndjekur nga botuesit e mi dhe që mua më shpërshtatur, më ka pëlqyer. Kësaj herë insistova shumë që librit botohin në shtator, sepse në shtator është ditëlindja ime. Pra, nuk mund të themi që është një subjekt i zgjedhur enkas për këtë moment, për këtë përvjetor. Edhe ju mendoni si Benjamin Disraeli që keni personazh në libër, i cili thot, frymëzimi letrar është vërtet punë e djallit. Kam thënë unë atë se ka thënë Benjamin Disraeli, se atë unë ja kam vënë gojë, do më thënë shkrimtari, por është vërtet punë e djallit frymëzimi, dhe jemi e bindur me këtë gjë, nuk është e shenjtit. Ju e promovuat librin pak kohë më parë dhe thatë që në këtë 65 vjetor i keni bërë vetes këtë dhurat, këtë libër dhurat. Ndërkohë që Andreas Dushi, shkrimtar i ri, tha një gjë të kundërt, tha që Besnik Mustafaj në vend që të presi dhurata për 65 vjetor, na ka bërë ne një dhurat me rastin e ditëlindjes së tij. Dhe në fakt librin shkrimtari kur e shkruan për lexuesit në një farë mënyre, libri është dhurat për lexuesit. Çfarë do të thotë? Si e shihni ju si një dhuratë për veten? Po unë besoj se gjithë procesi i shkrimit është dhuratë për veten. Se është një mënyrë për t'i dhënë kuptim kohës, qëllimit, dëshirës tij, ëndrrës tij autori. Në momentin që e dorëzon te botuesi, pastaj është dhuratë për lexuesin. Pra kur e nxjerr nga procesi studio. Procesi është dhuratë vetvete. Po unë e quajta dhuratë. Po dhe shenja që lë libri është dhuratë vetvete për veten. Po sigurisht, unë thënë mund të jetë dhuratë e matisur, se nuk dihet si pritet libri, por gjithsesi kënaqësia që ndjej unë, çdo shkrimtar ka qasjen e tij. Kënaqësia që ndjej unë gjatë shkrimit është më përket vetëm mua. Dhe përgjithsisht nuk mërzitem gjatë shkrimit, nuk bie në depresion, siç ka ndodhur me mjaft shkrimtar. Ritmi i ngadalshëm nuk më krijon padurim, se shkruaj ngadalë, shkruaj për ditë, nga pak, nuk është se është një unë, ky roman kam punuar afërsisht 2 vjet, domethënë ky roman, shkrimi i këtij romani ka filluar para 2 vjeç kur. Duke u ndërprer me libra të tjerë. Jo, unë kisha një libër të gatshëm me novela Fajtorin, që ja dhash, duan të e dija që e kisha, dhe kam fillu shkrimin e romanit, sapo kam... Pse e nxorët atë libër me novela të gatshme? Nuk doni ta humni ritmin një libër në vit? Po, ishin ato novela, nuk ishin pse rrinin më nësirtar. Sigurisht që unë i kushtova 3 muaj rishqyrtimit, ripunimit, tjerë, por ishin 3 novela shkruar në kohë të ndryshme. Dhe unë gjithmonë
prozat i kam të shkruar në kohë të ndryshme. Ky është nga romanet e ralla, ose dy romanet e mia të fundit. 366 rëfenja dhe ky janë e romane që i kam fillu dhe i kam baru pandër prerë. Unë përgjithsisht ne kur kemi bërë bashkë librin, letrat e mia, kredenciale, unë jo kam shpjegu që kam në gjithmonë në shtëpi 3-4 romane që janë në fazat ndryshme, që janë mund të kem shkruajt kapitullin e parë, mund të kem shkruajt deri në gjysmë, mund të kem shkruajt më shumë, dhe që unë në një moment caktuar i braktis. Sepse më duket, më bëhet shumë e njohur historia. Pra nuk mërzitem me te, por fillon më krijohet ideja se imagjinata ime nuk është plotësisht në punë. Dhe e lë. Dhe filloi një gjë tjetër që mund të jetë novel, që mund të jetë roman. Dhe kur e lë dhe atë, i kthehem përsëri dhe i shoh dhe cili më ngjit e vazhdoi. Kurse këtë roman e kam filluar, është i dyti roman në gjithë veprën time, është i dyti që un e filloj dhe e mbaroj. Çfarë ndodhi? Pse? Nuk e di, eci. Nuk u mërzitet me librin, nuk u lodhët me personajet, nuk u njohët shumë me personajet. Nuk u njohët shumë, se nuk ka personajet në kuptimin e mirë fillt, ka shumë pak personajet, nuk ka nevoj, nuk më ka lodhë shumë, kjo ka histori shumë branda, dhe sidomos ka fantazi, sepse gjithë romanin ngrihet mbi një imaginat, nuk është se ngrihet mbi një subjekt realist. Romanin ngrihet mbi një imaginat, por ka fakte historike të vërteta. Shumica, 99%. Shumë interesante se si ju pranoni që është ndërtuar mbi imagjinatën një libër me personazhe real, me personazhe, me persona historik, me ngjarje historike, por do flasim pak më vonë për këtë. Unë thash pak më parë që po mendoja, po përfytyroja që enkas këtë libër e keni menduar, duke pasur parasysh që në fakt është një libër, një lloj kulminacioni në karrierën tuaj. Por nuk e thash vetëm unë këtë gjë, dhe kur u promovua libri, të gjithë që folën lidhur me librin e konsideruan si një lloj kulminacioni në krijimtarin tuaj. Ndoshta ju do të thoni që po, ata lexuesit dhe kritikët e dinë dhe autori nuk e di. Por edhe autori duhet të ketë një ide të vetën. Ju çfarë mendoni? A është ky një kulminacion në karrierën tuaj? Nëse është po, çfarë e bën ndryshe? Çfarë e bën një shkallë më lart? Po, mua më pëlqen të jetë një kulminacion, sepse koncepti im për kulmin nuk është mbarimi i ngjitjes. Po, është shkalla e radhës. Është shkalla e radhës, pra mua më pëlqen... Kulminacioni deri tanishëm. Kështu, mua më pëlqen të jetë romani më i mirë, sigurisht që më pëlqen shumë. Pastaj, a do të mund të kaloj me veprën tjetër, do shoh. Ju e konsideruat pak më përpara 65 vjetorin si një prag, që do thotë diçka tjetër vazhdon më pas, nuk është fundi. Megjithatë, është një moment kur përpara ka gjithmonë më pak se sa çfarë ka pas. Ndoshta duket pak si tema apo argumenta apo pyetje fataliste, por është realiteti tek e fundit. Si ndjehet një shkrimtar, shkrimtarin plot me sinopse në moshën 65 vjeçare? Më duket se kur kemi fol bashkë për bërë librin letrat e mia kredenciale, ju kam thënë një gjë në mos gaboj që i vetmi ankth që unë kam, është a do të më dalë koha të shkruaj. Pra, unë kam gjithë një këtë ankth, dhe sa më shumë kalojnë vitet, e kam pas më të vogël 60, e kam më të madh 65 të loj ankthi, a do të më japë jetë të më perëndia kur i thonë, që t'i shkruaj subjekte dhe histori që kanë dëshirë. E sigurt është që nuk do të ketë kohë, sepse janë to subjekte që janë po vinë dhe ide të tjera për ditë, do të thonë ide të reja, kështu që ato kurrë nuk do mbarohen, por a mundet shkrimtari të bëjë një përzgjedhje midis subjekteve? Pra a mund ta di ai paraprakisht që një subjekt prodhon diçka më të mirë se sa një tjetër dhe të merret me të, pra të prioritizojë sinopset që kanë shkruar? Unë besoj në atë që thot Garcia Marquez, se frymëzimi është vetëm ardhja e subjektit. Pra unë e kam këtë lloj qasje, gjithë pjesa tjetër romancierit është punë, shkrimi. Pra unë besoj se kjo është e vërtetë dhe mua kështu më ndodh. Pra a do të jem unë në gjendje të zgjedh cili është subjekti që ja vlen dhe cili është subjekti ta sakrifikoj? Jo, por në momentin që unë hap fletoren e sinopsis dhe filloj e shoh dhe më vjen ndërmend krejt rrethana kur ka lind ky subjekt
dhe unë e kam shënu si sinopsis, dhe pa e dita do jetë tregim, do jetë novella, do jetë roman, por si një histori që meriton, që më kanë ngacmu imaginatën, pra unë në atë moment nuk e di cili është më e rëndësishëm se tjetri, po di cili ngjit më shumë, cili me njëherë fillon të punoj, të vërë në pun imaginatën time, dhe unë atë marë. Pra unë çdo libër që shkruaj e kam këtë qasje fillestare, nuk kam jemi sërish tek ajo, tek ajo logjika e dhuratës për veten, pra po e shijoj këtë gjë që kënaqem. Dhe nuk kam që, një lloj hierarkie, si më thon, të subjekteve. Ky është subjekt kot, ky është subjekt plot. Mm-hmm. Duket si një sjellje e prindit me fëmijët e vet, domthonjë që nuk thot kurrë që njëri është më më i mira, më i dashur se tjetër. Ndoshta sot, ndoshta sot pak edhe prindi. Le pastaj shkrimtari, duhet të ketë një libër më të dashur dhe një më pak. Un kam një vlerësim të diferencuar për librat e shkruar tashmë. Mm-hmm. Po jo për ato që do të. Por jo për ato që. Në promovimin e librit tuaj, Bear Gjoka evidentoi një detaj që kisha përshtypjen që ju nuk kishe shkuar në mendje. Ai tha po, libri po vjen në 65 vjetorin e jetës, por dhe në 45 vjetorin e krijimtarisë. Pra, në vitin 1978 është botuar Motive të gëzuara, një libër, një vëllim me poezi. Nga libri Motive të gëzuara, të fati është i marrë, më duket sikur toni errësohet. Çfarë ndodh që motivet e gëzuara bëhen në fat të marrë? Është përvoja e njerëzit apo është prirja e shkrimtarit? Nëse e shohim te si një diagram të veprës time, e para do thosha që titulli Motive të gëzuara nuk është i imi, mm-hmm. por gjithsesi. Por dhe motivet ishin të gëzuara gjithsesi në ato poezi. Pra këtë desha të them, por vjershat brenda janë të mia. Dhe vjershat janë vjershat e një adoleshenti, janë shkruajt në moshën 15, 16, 17 vjeç ato vjershat. Do e mos që kanë eufori, që kanë një shpërthim sentimentesh, që kanë. Mund të ishte edhe e kundërt, ha, nga njëherë adoleshentët shohin. Po në rastin tim nuk ka qenë. Keni qenë gëzuar. Dhe ai ka qenë një un kam qenë përgjithsisht një njerëz optimist, do të thënë nuk kam qenë kurrë një njerëz dhe brezi im nuk kanë qenë për shkakun nuk kur bisedoj, kur ka rarë rasti të njoh shkrimtar, koleg, diplomat ose kështu të brezit tim nga vendet e tjera ish komuniste, në brezin tim vetvrasjet kanë qenë zero. Mm-hmm. Pse? Do të thënë në Pragë apo në Budapest apo në Varshava, apo në Riga, apo nuk ishte jetesa më e vështirë se këtu, ose më e zymt, ose represioni më i madhë, për kundrazi. Mm-hmm. Ama, atje ka pas depresion më të madhë, edhe pse liriki ishte më shumë se këtu të ne. Por ne kemi qenë një brez kurajos dhe optimist, kemi kështu mund ta përcaktoj, nuk di si ta them ndryshe. Nuk kam asnjë kam shok që kanë jo ka marr jetën alkooli ose smundje të ndryshme, abuzime të ndryshme me shëndetin, po jo depresioni, jo vetvrasje. Në fakt edhe libri Fati është i marr, nuk ka një atmosferë të errët dhe depresive, jo, është aty ka elemente që shihen pozitive, ka drita të ndezura, ka shpresë që Shqipëria të jetë ose ka përfytyrim, sikur Shqipëria është një vend shumë i zhvilluar, demokratik, që e ka fituar pavarësinë herët, etjerë, etjerë. Fati i marë, nga njëra anë është fati i shqiptarëve, nga njëra ky fat është i marë. Çfarë mendoni ju për fatin e një vendi, të një populli, të një kombi? Është në fakt ky fat shkak apo pasoj? Pse flisni për fatin nëse, në fund të fundit? Nëse i vë në pun pjesën time orientale të mendimit, unë do të thosha që është pasoj, historia është pasoj e fatit në shumë aspekt. Kurse racionaliteti kartezian, unë jam i kulturës franceze, nuk më lejon të ashoh kështu, dhe të them, duhet të besoj se fati ndërtohet, dhe më thënë, kështu që unë kam dy... Sidomos në rasin e një popull, se ndosha një individ mund tjetë edhe situash indikuar nga fati, po një popull nuk besoj se është domos. Po, një popull sigurisht që e ndërtojnë individet që e udheqin. Fatin e një populli e ndërton elita e saj. Po, jo destini, jo fati e tyre, por logjika e tyre, arsye e tyre. Po, sigurisht që logjika, vizioni nuk është fat, vizioni i leadershipit për të ardhmen e vendit
është përpunim logjiki dhe analize madhe e gjitha rrethanave që mund të çojnë tek një qëllim i caktuar. Në libër përfituroni sikur fatin e Shqipërisë e merr në dorë Benjamin Disraeli. Ai nuk është thjesht personazhi i librit tuaj, ai është kryeministri britanis, dy herë kryeministri britanis madhe, një shkrimtar shumë i njohur. Unë fakt nga ky libër e zbulova shkrimtarin Benjamin Disraeli dhe një udhëtar, pra ai ka qenë ka udhëtuar në Shqipëri. Sigurisht këto janë faktet reale. Juve keni futur dhe elementet e tyre të trillimit sepse ju e martoni me një shqiptare. Benjamin Disraelin me Hanën, duke bërë një ndryshim hyra në internet dhe kërkova që gruaja e tij në fakt quhej Ana. Ju ja keni vënë Hana dhe nuk e di se si ka ndodhur kjo rastësi apo e keni menduar sepse Hana është personazh i një libri tjetër. Ai kishit menduar që atëherë më duket shumë ndërlikuar, gjithsesi nuk do qëndroj këtu. Dua të flasim tek fati i shqiptarëve që ka qenë në dorën sipas librit tuaj në dorën e Benjamin Disraelit. Ai ka në libër ka punuar pozitivisht, pra e ka bërë të mirë fatin ton. Realiteti nuk ka qenë kështu. A është fati jon, fati shqiptarve, në duart e të huajve, gjithmonë, a kanë qenë të tjerët që na kanë përcaktuar fatin ton? Është një ndërthurje, por pavarësia të gjitha vendeve balkanike, bile edhe gjitha vendeve që kanë dalë nga perandoria osmane, ka qenë produkt i politikave globale që kanë bërë të mdhenjë, ku këta nuk kanë qenë aktor të ndjeshëm. Greqia pa Britaninë e Madhe nuk e merrte dot pavarësinë në 21-shin, 22-shin, 23-shin. Po ashtu Serbia pa Francën nuk e merrte dot pavarësinë në 878-ën dhe pa Rusinë. Ka një, domthonë, Bullgaria pa Rusinë dhe deri diku pa Britaninë e Madhe nuk e merrte në konferencën e Berlinit që janë vendosur tonë 878-ën. Shqiptarët janë gjend pa mik. Dhe ky është një fatalitet. Shumë të vegjël ndoshta dhe nuk i kemi interesuar. Dy gjëra besoj unë kanë ndikuar që janë gjend pa një fuqi të madhe mike. E para është se marketingun e kanë bërë shumë më mirë grekt apo serb marketingun e tyre për të fituar këtë lloj simpatie shpëtimtare, si më thon. Dhe e dyta, ne ishim një popull me shumicë muslimane. Mm-hmm. Dhe duke qenë me shumicë muslimane, nuk ka bërë unanimitet qëndrimin ndaj shqiptarëve në kancelaritë e mëdha. Pra, në po të marim britanikët, për shumë, që kanë qenë një fuqi që ishte fuqia më e madhe e kohës, Amerika nuk ishte ende një fuqi e madhe. Kjo ishte fuqia më e madhe, Britania e madhe ishte fuqia më e madhe e kohës. Mm-hmm. Konservatorët, ku ishte edhe Benjamin Disraeli, kanë patur një qëndrim shumë më dashamirës ndaj shqiptarve dhe ndaj turqve në përgjithësi, se sa liberalët e majt, që sot janë laboristët. Pse? Sepse këta konservatorët britanik dhe Benjamin Disraeli ishte një nga mendimtarët dhe një njeri udhëheqës i tyre për gati 30 vjetë, këta mendonin dhe kishin bindjen se vetëm shqiptarët dhe sigurisht duke qenë në përbërje të perandorisë turke, mund të pengojnë daljen e Rusisë në detin Adriatik dhe në pastaj në Mezde. Dhe ky ishte qëllimi i tyre, pra ata shihnin Sicili dhe Francë, kurse laboristët britanik shihnin krishterimin dhe mbështesnin serbët dhe bullgarët kundër Shqipërisë, indirekte dhe rust, vetëm sepse ata ishin vetëm krishterë dhe kishin kriterin fetar të... E çuditshme pse na kanë parë gjithmonë si musliman, ndërkohë që në libër ju e keni të theksuar marrëdhënien tonë as pak të zakonshme me fen, pra ne nuk kemi ndonjë lidhje shumë fuqishme, shumë shpirtërore me muslimanizmin. Skënderbeu vet kur kthehet në Kruj, ai vendos që të mos ta shkatrojë, pra ai shndrohet në xhamin, po. Në të krishterë, por nuk e shkatron xhamin e cila ishte ndërtuar mbi rënojat e kishës. Vendos të ndërtojë një. Pra është një lloj një marrëdhënie kështu tolerance e çuditshme. Pse na kanë identifikuar me muslimanët? Po na kanë identifikuar edhe nga mosnjohja, domethënë se nuk ka qenë, ne nuk kemi arrit si me thanë të kryojmë hiq Byronin edhe disa në një figur tjetër të rallë që tjenë figurat kulturës.
dhe nuk kemi arrit të tërheqim simpatinë e tyre në atë mas sa të bëhemi qendër vëmendjes, siç janë bërë grekët deri diku edhe serbët, duke përvetësu bile se serb po të shohësh historiant, njerëzit e kulturës të shekullit 19, thonë që perandori Konstantin është serb. Perandori Konstantin është i shekullit 4, dy shekuj parpara se të vinin serbët në Ballkan. Nuk ka asnjëri, po ata e përvetësuan dhe ja paraqisnin perëndimit që perandori Konstantin, njeriu që krishtëroi perandorinë romake, është sepse ai vjen nga krahinat e Dardanis. Zotë Mustafaj, ju nuk më folët si shkrimtari dhe autori i librit Fati i Martë. Tani do të flisni pak si shkrimtari, sepse ju keni zgjitur një grua për ta bërë Benjamin Disraelin që të njap vëmendje Shqipërisë. Sa të rëndësishme janë këto elemente? Pra, a mundi një grua që ta ndryshonte fatin ton? Do mundi, po nuk ka qëllu. Martesat në shekullin 19, edhe 18, edhe derin mes jetën e hershme, janë një element shumë i madh lidhje midis popujsh dhe shteteve. Pra në këtë kuptim, unë nuk kam dalë jashtë një klishe historike, një femër. Pastaj, enigma me cilën mbështillet kjo femër, si një princeshë ardhur nga Orienti, se personazhi im, Benjamin Disrael, pra kur ishte kryeministër, por edhe para se të bëhej kryeministër, kur hyri në politikë, ai nuk mund ta paraqiste atë si një fshatare nga Malësitë e Veriut. Për më tepër. Edhe ajo muslimane kishte qenë krishterë, po muslimane, ky vet ishte i konvertuar se Disraeli ka qenë deri në moshën 12 vjeçare ka qenë ebre. Pra edhe vetë për shkak të një sherri, kjo është e fakti vërtet, ky për shkak të një konflikti të babait. Po, kapriçi që babai i tij ishte pak si eksik, u zu me rabinin e sinagogës ku familja ti bënte ritualet, u grind me te dhe shkoj i konvertoj 3 fëmijë që kishte, me njëherë. Dhe po të mos ndodhte kjo, Izraeli nuk do të mund të merri me politikë, sepse ligjet britanike në atë kohë nuk e lejonin një hebrej, do të thonë, të bënte karrierë politike. Duhet ishte dojmos i krishterë. Një grua gjithsesi do të na kishte ndihmuar në fatin ton. Përgjithsisht e tham që Fati i Marrë është një ndërthurje e trillimit me faktet historike. Faktet historike në fakt mbizotrojnë, janë shumë. Por megjithatë ju keni trilluar mbi ato, keni çuar më tej, keni futur në hullit tuaja personazhet. Tani ky element historik është jashtëzakonisht i pranishëm në letërsinë tuaj në përgjithësi. Është një lloj elementi identifikues në fund të fundit. Pse ky interes ndaj historisë është një pasion i hershëm ose i përhershëm, apo jeta juaj si politikan dhe diplomat ju ka futur në këto hulli ku jeni gjendur në një mjedis interesant? Jo, vëmendja ime për historinë ka qenë në rinin e hershme. Domethënë, unë kam lexuar shumë libra historik që në mosh shumë të re, dhe vazhdoj të marr kënaqësi përveç se njohuri nga leximi librave historik, qoftë memoare, qoftë libra të mirëfillt studimor mbi historinë. Pra, unë besoj se përpjekja ime për të kuptuar dhe për shpjeguar pasojat që ka pas historia me H të madhe mbi fatin e individit, mbi rrugtimin, mbi dramën e individit shqiptar, është një përpjekje e mirë për të kuptuar lidhjen e shqiptarit me vendin e tij, me identitetin e tij, por edhe me sepse nuk ka histori shqiptare të shkputur nga historia e botës, e rajonit, e Europës dhe e botës pastaj. Pra, përmes historisë unë jam përpjek gjithnjë dhe në këtë rast akoma më qartë dhe më drejt për drejt ta shoh shqiptarin si historinë e shqiptarit si një pjesë ose si një pasoj e historisë madhe. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Fati i Marrë me autorin Besnik Mustafajn. Zoti Mustafaj, Fati është i Marrë, ka në zanafill
ose e ka zanafillën tek një libër tjetër që është Historia si një mushk. Në fund të këtij është një libër me novela. Novela e fundit është Ura si vend i punëve të dreqit. Është historia e dy karvaneve të dasmorëve që gjenden në të dy anët e një ure. Dhe asnjëri prej tyre nuk do të hap rrugë, pra do të kalojë i pari dhe për shkak të nuk kalojnë dot të dy. Të dy palët nuk kalojnë dot njëkohësisht dhe për shkak të mos marrveshjes. Tipike shqiptare, kjo ata nxjerrin armët dhe dasma kthehet në mort. Kjo është në përgjithësi, ka edhe detaje të tjera, është Benjamin Disraeli që fillon vjen dhe shfaqet këtu, takohet me Hanën këtu në këtë novel dhe pastaj ju e fusni në librin tjetër. Çfarë ndodh gjatë shkrimit të një libri? Hapet një shteg që nuk mund të lidhet me librin konkret dhe ju kërkoni e lini rrugë të hapur për më pas? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Nuk e kam bërë në shumë libra këtë, por gjithsesi në këtë rast ka një lloj ganxhe, nëse mund të quhet kështu, që hidhet nga kjo novel dhe lihet e hapur mundësia për të shkruar që mund mos e kisha shkruar. Por lihet kjo dhe faktikisht un film pas sa e kam filluar. Si erdhi e u b personazh letërsie Benjamin Disraeli? Çfarë ju ngacmoi? Politikani dikurshëm apo shkrimtari që ka shkruar një libër për Skënderbeun? Të dyja bashk, në kuptimin që ne nuk kemi asnjë ish kryeministër të botë që të ketë shkruajtur një libër për një fiksion aq më tepër, jo një histori kështu për Skënderbeun. Do ishte një fat i madh për shqiptarët e asaj kohe që kryeministri britanist madh tregonte një vëmend të tillë se është një roman romantik. Ai shkruan një histori dashurie për Skënderbeun. Një histori dashurie të mirëfillt. E marton me vajzën e Janush Hunjadit. Po, Hunjadit dhe është profetik në fakt. Ma ka bërë pikërisht po ja, këtë doja të thoja. Sepse mbretëresha jonë e parë ishte hungareze gjithashtu. Nuk është e familjes Hunjadit, po është hungareze. Shumë e çuditshme në fakt kjo aftësia, në një lloj po e them aftësi parashikuese e shkrimtarit. Ndjesi profetike, po e quim për thjeshtësi, për thjeshtësi në shprehje, por ishte e rëndësishme se ky ka ardhur, ka qenë 30 vjeç kur ka ardhur në Shqipëri. Në fakt nuk ka ardhur. Nuk ka ardhur në veri? Nuk ka ardhur në veri, ka ardhur vetëm në jug. Në jug dhe ka ardhur dhe ka ndjek gjurmët e Bajronit. Ishte një admirus i madh i Bajronit. Por është shumë, do më thënë, se në romanin e tij, Nalsimi i Iskanderit, për shembull, ai ka një princ grek dhe një princ shqiptar, që ishte Skënderbeu. Por princin grek e paraqet shumë të pabes, që don t'i rëmbej, do më thënë, do të rëmben bijen e Hunjadit, etj. Për të mos hyrë shumë në detaje. Pra në këtë kuptim, simpatia e tij është e qartë azi ndaj Skënderbeut. Dhe pse Skënderbeu në 830-ën ishte legjend, nuk ishte bërë se rilindja ajo nuk ishte kristalizuar ende, pra nuk ishte bërë ende personazh i frymëzues dhe simbol i identitetit shqiptarëve siç ndodhi me rilindasit tan pas vitit 1870, të cilët e rimorën Skënderbeun, ashtu si edhe flamurin e tij me shqipojën dy krenare dhe e përdorën edhe si mjet propagande, po të qushti, për t'ju dhënë shqiptarve idenë se janë trima, janë të lashtë, janë europian. Dhe në këtë kuptim, ky ishte një lloj promotori shumë i rëndësishëm, romani i tij u botu fill, e shkroi sa po u kthye, dhe u botu një vit më mbrapa në Londër, pati një farë jehone. Kam lexuar që sikur e ministër, ai kishte pasur në dorë të bënte diçka për Shqipërinë dhe nuk e bëri. Ai ka qenë sepse u bë Lordi Beaconsfield, ai ka qenë në Kongresin e Berlinit, ku janë vendos pavarësia e Serbisë, pavarësia e Bullgarisë. Ai mbronte pikpamjen, po të flasim si fakte historike, jo siç më ka pëlqyer mua ta them. Ai mbronte atë pikpamjen që e përmendëm pak më parë që duhet lënë Turqia në Europë. Sepse vetëm kjo mund të pengoj avancimin rus. Dhe ai gjithë territoret e Maqedonisë sotme, Manastiri, dhe gjithë deri në Selanik janë territore që i mbeten perandorisë osmane. Edhe Njanin. Dhe pse, sepse kështu a i ndante Bulgarin dhe Greqin
nga Serbia dhe ishte një hapësirë e konsiderueshme që pengonte bashkëveprimin slavo-ortodox kundër Evropës në pikpamjen e tij. Mm-hmm. Pra në këtë kuptim ai nuk ishte kundër shqiptarëve, por ai mendonte se shqiptarët duhej të ishin në përbërje të perandorisë osmane dhe të ruanin sigurisht identitetin e tyre. Ai nuk ishte kundër shqiptarëve, megjithatë nuk vendosi që t'i mbante shqiptarët me hatër. Jo, nuk i mbante me hatër. Un po mendoja se si mund ta rrëfejun subjektin e librit Fati i Marr, është e parrëfyeshme, në fakt është një libër që duhet lexuar. Ka histori dashurie të Skënderbeut, ka histori dashurie të Benjamin Disraelit, ka histori të kryengritjeve dhe të kryengritjeve të Shqipërisë, ka histori të familjeve të vogla të jetës, ka histori emigrantët shqiptar, bashkohor, historian, ka përkthys libri, ka personazhet sotëm, ka personazhet kohërave të ndryshme, shtresëzim kohësh, shumë e vështirë për të rrëfyer. Por unë doja të dija procesin, sepse diçka racionale duhet të ketë këtu. Si shkruhet një libër me personazhe historik, me ngjarje historike dhe me trillim? A ka një paraprgatitje të madhe? A ka ndalesa gjatë librit për të informuar? Aty ku vendoset që të trillohet diçka, a ka një logjik që kjo mund të trillohet dhe ky nuk duhet të trilluar, duhet mbetur fakt historik? Pa bërë teori, se nuk kam një teori për këtë, po ju tregoj si çfarë ka ndodhur me mua në procesin e këtij libri. Unë kam menduar një histori të Shqipërisë e cila e merr pavarësinë në 1878. Dhe kjo e çon Shqipërinë, pra me gjithë ato personazhe që ju keni brenda, kjo e çon Shqipërinë në pas luftës dytë botërore të jetë vend bashkëthemelues i Bashkimit Evropian, demokraci shumë funksionale, të një bashkëthemeluese e NATO-s, një nga vendet më të begata të Evropës, një lloj Luksemburgu, në Shqipëri qeveris Leka i 4, tashmë në vitet 2000, dhe në këtë gjithë kjo është fantazia ime, një prallë bukur e imja. Pastaj për të lexuar kjo lloj historie që po shkruaj unë, duhej shkruar me një gjuhë të krejtësisht të një romani historik. Pra gjuha duhet të ishte krejt realiste, pa zbukurime, pa fantazira, pa ato që unë shpesh i kam, pa lirizma po themi, duhej shkruar me një gjuhë të shumë të ftohtë dhe realiste në mënyrë që lexuesi të mendoj se janë të vërteta. Mm-hmm. Dhe më thënë, unë e kam rishkruar historinë, romanin e Benjamin Disraelit, histori Nalsimi i Iskanderit, unë e rishkruaj. Dhe shtoj shumë pak personazhe, bëj ngjeshje episodesh, mm-hmm. e shkruaj me gjuhën time. Kjo por nuk e ndryshoni librin e ti, nuk e ndryshoni, pra tregon historinë që ka treguar ai. Unë e kam lexuar romanin, pavarësisht sa ty them, e ritregova sipas fjalëve përkthyes sipas tregimit. Po sigurisht, po kur e rrëfeni ju historinë në Altësimin e Iskanderit në librin tuaj, ju rrëfeni atë histori që ka thënë edhe Disraeli. Krejtësisht, por me 2-3 modifikime, mm-hmm. dhe me një ngjeshje dhe një lloj montazhi tjetër, e cili prodhon një rezultat tjetër. Mua më duhej kjo sepse vetë Skënderbeu, jo, do të thënë, duhej jo vetëm për Benjamin Disraelin si personazh i romanit tim, po më duhej për faktin se personazhi themeltar i evropianizimit të Shqipërisë pas daljes nga dhe për daljen, po edhe pas daljes nga pushtimi osman, pra krijimi i shtetit shqiptar, është Skënderbeu. Mm-hmm. Dhe si i tillë, mua aq më mirë që këtë lehtësi ma krijonte fakti që ishte një roman i shkruar nga Benjamin Disraeli. Mm-hmm. Unë kam shtuar shumë pak personazhe dhe dorës dytë në rishkrimin e historisë. Nuk, pra i jam përmbajt realisht personazheve që janë fakte historike dhe kjo e bën të besueshme, sepse i ka thënë dikush tjetër, e kanë kaluar atë provën e lexuesit gjatë 150 vjetëve, këto 200 vjetëve po bëhen tani. E dyta, të gjitha faktet që them unë aty, ta zëm, është pjesa e fundit që është biografi, B.J., biografi Churchillit, është fakt real që në bibliotekën e Churchillit është gjetë një fletë
letër që nuk njihej më përpara. Ndarja me përqindje. Ndarja me përqindje me Stalinin. Por aty nuk është Shqipëria në atë letër. Realisht Shqipëria nuk është. Nuk është Shqipëria fare sepse u la në krahun e keq. Ju e keni futur në librin. Unë kam futur sikur ky e mori Churchilli vetëm këtu nuk toleroi. Shqipërinë dënte 100% britanike. Nuk me sepse ishte ndjekës i Izraelit dhe dhe kjo biografi do të kuptoj këtë dhe faktikisht ky Churchilli ishte adhurusi i Izraelit, po kishte edhe një borx familjar ndaj tij. Se babai i Churchillit ka qenë ministri i financave në qeverinë e Izraelit. Dhe gjithë jetën politike ka bërë në hijen e Izraelit. Dhe ky ja dinte në familjen Churchilli ja ka ditë gjithmonë për nder Izraelit që e bëri personazh kombëtar i dha poste aq të larta se në protokollin britanik ministri i financave është më i rëndësishëm ministri më i rëndësishëm. Pra në këtë kuptim ky për hir të këtij kujtimi dhe këtij detyrimi që kishte personazhi im Churchill në këtë rast, jo. Për hir të këtij detyrimi që kishte ndaj Izraelit, Shqipërinë nuk ja le Stalinit asnjë %. Pra, un kam marr këtë fakt, faktin e letrës, është fakt real. Pastaj fakti është që në këtë pazar që bën Churchilli me Stalinin nuk figuron emri Shqipëria. I Shqipërisë dhe këtë un e kam këtë. Po mendoja tani, a e përfytyroni se si do reagonte një historian duke lexuar këtë libër? Shiko, e përfytyroi, e kam pasë merak. Dhe un përpara se ta t'ja çoj botusit, e ka lexuar një historian, i cili është në një farë mënyrë personazh në libër. Në një farë mënyrë është arketip në romanin tim që është Daud Dauti, i cili është një studios i famshëm i marrëdhënieve shqiptaro-britanike, jeton në Londër, jep mësim nëpër universitetet britanike për historinë e Perandorisë Osmane, për historinë e Orientit, si më thon, dhe ku bënte pjesë edhe Shqipëria. Pra, ai ishte historian dhe më tha nga pikpamja e vërtetësisë historike, hiq momentet që ti e ke si autor vullnetshëm produkt fantazie, por faktet që sjell pastaj tha janë beton, pra janë të parrëzueshme. Më bëri 2-3 sugjerime të vogla që i ripunova para se t'ia çoja botusit. Pra, ju më pyetët çfarë përgatitje? Përgatitje shumë e madhe për të lexuar mbi këtë histori. Besoj se kjo është një proces shumë i gjatë dhe leximet të vazhdueshme, pra nuk janë leximet, mund të jenë përpunuar gjërat, mund të jenë thelluar gjërat. Ka shumë leximet për para se të filloja ta shkruaja dhe pastaj ka dhe leximet gjatë se dalin plot gjëra, do të thënë gjatë. Ka nevojë për ndalesa, ka pasur. Ka nevojë të kthehesh, të dokumentohesh. Unë dua të flasim për disa gjëra që në fakt janë ansore në libër, por janë interesante. Për shembull, flisni diku në libër janë personazhet që flasin për një lloj mbeturine të rrënjosur në mendsinë e shqiptarëve që nga koha kur ishin në sundimin bizantin më parë dhe pastaj osman. Pra një lloj prirje jona për të marrë konfirmim për gjërat prej diku, prej jashtë, prej gjetiu. Kur ishim në Bizanti dhe në Osmanët, ne ishim bishti i fundit, i kavallit, ishim në periferi të perëndorisë, edhe na duhej konfirmim nga qendra, mesa duket kjo e na mbeti. E dua të flasim pak për këtë karakteristikë, ende e kemi sot, ne duam konfirmimin nga jashtë për gjërat, për vlerat. Po besoj se është, unë e besoj atë që është pasoj e faktit se kryeqyteti ka qenë larg. Se gjithë popujt e kanë kryeqytetin edhe vendin e konfirmimit të vlerave individuale, domethënë ky kryeqytet mund të jetë kryeqyteti i Landit, Myni apo mund të jetë Berlini, por është kryeqytet i një krahine apo i një vendi. Ne kemi pas kryeqytetin shumë larg, e kemi pas në Stamboll për sa i bie, për 29 më çekuj. O njëherë ka qenë Konstantinopoja, pastaj u bë Stambolli, pra ishte kryeqyteti, ishte larg. Para sa ishte Roma, për ne kemi qenë periferi perandorie. Dhe dashje pa dashje ka fitu një rëndësi shumë të madhe kryeqyteti. Dhe kjo ka lënë pastaj vragën e madhe në mendësinë, në mentalitetin e shqiptarëve, që duhet një çfarë thon në kryeqytet.
Kur përshkruan i Skënderbeu, nuk e di nëse është përshkrimi juaj apo është përshkrimi Disraelit, e përshkruan si njëri që është i pëlqen të vishet bukur, i është i interesuar ndaj pamjes jashme, blen copat më të bukura, më ndafrit më të bukura dhe ka një marrëdhënie me një terzi, një rrobaqepës, domethënë, armen. Përshkruani pastaj me detaje veshin e tij kur ai shkon të takoj Janush Hunjadin, me një këmish më ndafshi, me një lek jeshil i qëndisur, ajo shamia në kokë, kuqezi me zbukuruar me diamante, pra kaj shumë i vëmendshëm edhe vajzës Hunjadit i bën përshtypje. Por edhe në vende të tjera ju i paraqisni shqiptarët që janë të interesuar për pamjen e jashme. Nuk më duket vanitet. Më duket një karakteristik, pra është e shikoni si një karakteristik tonën e mendoni kështu, apo e keni parë Shqiprin dhe Shqiptarët në këtë aspekt me sytë e udhëtarve të Bajronit, për shembull? E kam parë dhe me sytë e udhëtarve, po ka qenë merak i Shqiptarë në shekullin 19, sepse unë kam personajin tjetër në pjesën e dytë romanit që është kjo historiani, D.D., i cili vishet për i bret. Po përpiqesh ta përfituroj sa keq vishet. A do të ja real, nuk më duk i veshur keq, po duk i veshur normal. Aty është personazhi im, nuk do të ja real. Por në Thelb, përshkrimet janë të Izraelit, ato do të përshkrimi i veshjes kombëtare shqiptare, mëndafshi. Sigurisht unë kam shtu në i gjë, se kam bërë punën time, kam knaqë edhe vetën time, se s'kam bërë kopimin e tekstit, por në përgjithësi janë disa, në Thelbi është përshkrimet e Izraelit, që ka para i të shqiptarë të asaj kohë. Dua të kujtoj një rëfim tuaj, ose më mësak dua që të ma kujtoni ju, më keni treguar për një bisedë me një lexuese, e cila kishte lexuar një libër tuaj, e kishte shijuar, por ama ju ka bërë një vërejtje për mungesë, diçka e tillë, kështu mungesa e dashuris në liber, mungesa e një marrëdhënie dashurore në liber. E kujtoni, apo jo? E kujtoj, po. Nuk është një karakteristike juaj, pra ju dashurin në liber e keni të shpërndarë me pikatore, pra nuk e keni elementin e rëndësishëm. Për kundrazi në këtë liber, e shojmë shumë të pranishëm. Libri fillon me një histori dashurie, një prijë si Skënderbeu sakrifikon për hirë dashurisë, Disraeli martohet, ka lidhjen e vetë të dashurisë dhe mbyllet libri me një skenë erotike. Pse e keni futur kaq shumë dashurinë në këtë libër? Po këtu është justifikuar Arta, sepse këtu një dashuri. Nuk keni pasur parasysh porosinë ose pretendimin e lexuesit. Po thotë, po këtu është funksionale kjo, sepse është fjalë të fundit, gjithë motivi i lidhjes së Disraelit, pra kryeministrit anglis me Shqipërinë është një dashuri, është një grua dhe detyrimisht që gruaja ose ndikimi i saj, rrezatimi i saj edhe kur nuk është fizikisht prezent, duhet të ishte shumë i madh për të justifiku zhvillimin e historisë që ngrihet. Në librat e tjerë, në prozë, sepse në poezi në fakt dashuria është shumë e pranishme. Në prozë jo dhe aq. Nuk e ka justifikuar subjekti? Jo, more, unë kam më shumë, për shumë, Vera Pakthim është e tëra një libër dashuri, një roman dashurie, e kam dashurin, po jo, nuk e kam temë qëndrore. Mbizotëron historia me gjithatë, argument historik mbizotëron me gjithatë. Po. Ju bënë një pyetje në libër, lidhur me arsye sepse Disraeli shkroi historinë atë nalcimin e Skënderbeut, pra historinë dashurisë së Skënderbeut. Çfarë donte ai t'u jepte britanikëve nëpërmjet kësaj historie shqiptare? Do të donte t'i argëtonte? Do të donte t'i çuditste? Do të donte t'i bënte të ndiheshin mirë pse fati i kishte hedhur në një vend ku njerëzia nuk kishte zakone për të shqyer një egërsi të tillë? Tanë këtë pyetje dua t'ua bëj ju. Po me fatin e marrë një herë s'pari duhet t'i argëtoj. Duhet ju tregoj se ëndrat janë të bukura edhe kur tregohen për të kaluarën, pra kur nuk ke mundësi ti përcaktosh si qëllime në jetë, dhe pastaj vin të tjerat. Pra, parimi hedonistik është jashtëzakonisht i rëndësishëm letërsi. Është për mua, kjo vjen që nga antikiteti, që Aristoteli ka dhënë këtë dimension letërsit në atë kohë poezia, ishte se proza dhe teatrit që nuk shkruhej ende proza. Por, për mua kam betur shumë i rëndësishëm, sepse kjo më bënd të jem i pranishëm të ledzuosit, mos e ledzoj si një detyr,
ta lexoj edhe si një kënaqësi librin tim dhe mua atje më bën të pranishëm gjatë kohës që ai është në, me librin dorë. Pra, unë e quaj shumë të rëndësishëm. Unë besoj që ky komunikim i lexuesit me Besnik Mustafaj në rastin e fatit i marr ka brenda një e ka shumë teksuar parimin hedonistik. Ishte kënaqësi që u pata në bibliotekë. Faleminderit. Të dashur miq, arritëm në fund të bibliotekës edhe për sot, ishim me Besnik Mustafajin dhe folëm për librin Fati i Marr. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë do shihemi sërish pas një jave. Deri atëherë, mirupafshim.